Çka të ka zgënjur shumë Madeline Jet? Tradhtia. Gënjeshtra, manipulimi, mashtrimi. Kjo është ajo që na bën ndrojmë, të ndryshojmë, dalim nga vetvetja. Në jetën time ka pas shumë, ka pas qërë zakonin shumë, deri sa një moment kam filluar të akceptoj si normale, e vetëm normale nuk është. Edhe valim ka shpëtu nga kë vorbul i ne fatkecisht e kemi ne shqiptartë. Po sa qërështë mashkuj shqiptare kanë shumë. Mashtrimin, tradhtin, manipulimin, gënjeshtrën. Njerim. Po, gjithmonë them që femra tonë janë shumë më lartë se sa mashkuj tonë. Ardhja e valit në jetën time jep dritë. Sigur djeli kur hynë mëngjes që e zbardhë komplet botën, që ashtu më ka zbardhë botën time mu.